Sot ministria e punëve të jashtme dhe diasporës Meliza Haradinaj Stubla dhe ambasadori japonez Akira Mizutani nënshkruan marrëveshjen për këtë donacion. Ministria Haradinaj falenderoi qeverin dhe popullin japonez për ndihmën që i kanë dhënë Kosovës. Japonia i dhuron Kosovës donacion, një grant gjeneroz për implementimin e programit të zhvillimit ekonomik dhe atij social në vlerë prej 100 milion jen japonez apo 800.000 euro, që do të ndihmoj luftën ton kundër pandemis COVID-19. Kjo nuk është hira e parë që Japonia ndihmon shtetin ton, duke qëndruar afër nesh si partner i rëndësishëm strategjik në Azinë Lindore. Kosova është e përkushtuar që të thelloj dhe të fuqizoj marrëdhëniet me Japonin dhe po punojmë pandërprerë dhe aktivisht që të realizojmë këtë aspirat. Ndërsa ambasadori jo rezidenti i Japonisë në Kosovë, Akira Mizutani, tha se në vazhdimësi do të mbështesin Kosovën dhe në luftën kundër COVID-19. Këto pajise do të shërbej në avancimin e shërbimeve mjekësore për popullin e Kosovës. Japonia konsideron Kosovën si qeles për paqen dhe stabilitetin në Ballkanin Perëndimor. Japonia ka përkrahur në mënyrë të vazhdueshme zhvillimin e Kosovës. Për të marrë me pandemin COVID-19 i kemi aktivizuar dy kanale, gjithësisht përmes UNICEF-it ku ofron pajisje mbrojtje personale, si dhe nga Japonia në procesin e transportimit ku janë barnat kundër pandemisë COVID-19 për 100 pacient. Sot shkëmbimi i këtyre notave është për asistencë për grantin, siç thash, për pajisje mjekësore. Ambasadori japonis gjatë ditës ka zhvilluar takim dhe me kryeministrin e Kosovës Abdullah Hotin.